Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët në vizionin e pasdites në takimin ton të radhës. Falenderojmë Ekosoft për mbështetjen e tij, që na bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Unë ju ftoj të ndiqni materialin për mbledhës dhe pas pak rikthehemi në studio. Shfaqja më e përfolur e momentit, ëngjit e Amerikës. Vepra teatrale prek temën e dashurisë, seksin, homoseksualitetin, fen, politikën, Zotin dhe për kuptimin e jetës. Starton Miss Universe në ekranin e Vision Plus. Spektakli dhe eventi më i rëndësishëm i bukurisë vjen sot në studion e pasdites për të treguar prapaskenat dhe risit e këtij sezoni. Shfaqja ëngjit e Amerikës, një shfaqje që kudo që është vënë në skenë ka krijuar shumë zhurmë, me thënë të drejtën, por në Shqipëri vjen me një super cast aktorë që unë jam shumë e nderuar që sot i kam të ftuar në studio, me një herë i prezantoj. E nisë me një herë me Helidon Fino, për shëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjera. Falim deri që pranuat, vazhdoj me Ina Gjonci, falim deri që erdhe dhe ti. Lajt Vasili. Faleminderit për ftesën. Si je? Mirë? Jeni të lodhur apo jo? Jo. Jeni mirë. Genti Deçka, mirë se erdhe Genti. Urime, ju komplimentoj edhe nga afër sepse isha prezente në shfaqjen e dytë, ka qenë shtuna, më duket. Kemi disa pamje nga shfaqja juaj dhe pas pak do rikthehemi në studio për të folur më gjerë për shfaqjen. I ndjekim. Duke se është një sukses, unë përjetova këtë emocion nga afër dhe dua të di ju gjithë engjëjt të shfaqjes, si po ndiheni aktualisht me çfarë po përjetoni, me komentet e njerëzve dhe si po pritet shfaqja. Helidon, ta nisim me ty? Po, dakord. Se kisha edhe ti një peshë shumë të madhe. Po, atëherë unë nuk e di tani se unë hyke djajt, jo ke engjëjt. Po, në fakt. Se edhe besoj që edhe titulli ka të metaforën e vetë, domethënë të autorit. Sigurisht, ne jemi akoma në, po themi, në adrenalinën e kohës gjatë punës, qoftë edhe të një feedback u suksesi. Besoj që ka patur goxha domethënë tek spektatori impact, sepse jo vetëm me pjesëmarrjen, por ne besoj që dim të lexojmë edhe mënyrën si e ndjejnë reagimin gjatë shfaqjes, në perceptimin domethënë kështu të jashtëzakonshëm. Nuk po flas për duart rokitjet, po sidomos edhe për sa i përket përshëndetjeve, duke filluar nga profesionistët, pastaj miqtë, kritike të gjithë me radhë. Por thatë në fillim domethënë janë këtu domethënë aktorët e shfaqjes së Engjit. Tani, unë shpejt do të them edhe i qikë emrat të tjera. Pa tjetër, duhet i përmendim. Luiza Gjuvani, Indrit Qobani, Donald Qeu, Luli Bitri, Vasian Lami, dhe më dhe se janë, jemi pothuaj se të gjithë me njëri tjetërin, edhe në qofë se dikush paga shumë më pak se tjetëri, për jemi të gjithë barbarë dhe gjithë me njëri tjetërin. Në fakt, u duke edhe në skenë kjo atmosferë. Kam përshtypjen dhe bindjen që specifikisht edhe autori kur e ka shkruar, përveç gjitha problemeve që trajton atë pazllit të madh vetëm, por është një vepër e mbështetur tek marrëdhëniet, tek
të gjitha nivellet e ndjesive, të qoftë edhe pasaj perceptime të ndryshme, dhe kështu që sigurisht është mbështetur dhe tek është një vepër që normalisht edhe mund të lërë pak dorë në spektakël, po themi, po është kaq e thellë për sa i përket marrëdhënieve, kështu është mbështetur tek mistria e aktorit dhe tek aktorët. Prandaj kishte një dëshirë të madhe, domethënë të përmendja dhe kolegët e tjerë dhe të përgëzoja të gjithë, domethënë sepse besoj, ju nuk besoj, po jam i bindur që totalisht ishte një ansambël për sa i përket edhe bazës kryesore që është aktrimi në këtë vepër. Absolutisht. Ina, të flasim tani direkt për temën, edhe për njerëzit që ende nuk e kanë parë shfaqen, çfarë është ngjarja, cila është ngjarja kryesore? Unë nuk dua të bëhem ripetitive, se e kam thënë shumë shpesh këtë, duke qenë se në tema e titullit kryesor, Ëngjit e Amerikës, është fantazi gay për temat nacionale. Dhe gjitha kjo sigurisht që të kuriozon. Por unë mendoj që emrusi përbashkët i të gjitha ngjarjeve, duke qenë se aty nuk është se ka vetëm një ngjarje. Ka disa ngjarje të cilat ndërkallen njëra tjetrën. Mendoj që emrusi përbashkët është jo vetëm ajo që ta lidhonin ndjesia, por mbi të gjitha njeriu. Njeriu i vënë përballë një frike shumë të madhe që vazhdon të jetë sot, ka qenë në vitet 90 në Amerikë, në kohën e Reaganit, prandaj është censuruar atëherë, sepse të paktën dhe vetë autori thotë që pas rënjes murit Berlinit, që duket në një moment në monologun e aktores Luiza Giovanni, në monologun e bolshevikut, pas rënjes murit Berlinit, njerëzit filluan të kishin një dëshirë shumë të madhe për të kërkuar një armik të ri, le të themi. Dhe këtë armik të ri e gjetën tek të qenit, tek njeriu i cili është ndryshe, ndryshe nga ne. Pra kjo shfaqje flet në thelb për njeriu, për të ndryshmit nga ne, dhe në Shqipëri, sepse shpeshherë na është drejtuar pyetja nëse një shfaqje e cila në titull përmban dhe në titull një shtet tjetër, sa vend zë në Shqipëri. Sigurisht që zë vend në Shqipëri, sepse kur flet për njeriu, kur flet për intolerancën dhe për të ndryshmit nga ne, në Shqipëri kjo është gati kryefjale. Mendoj është shumë e rëndësishme të flitet, sepse jo vetëm në Shqipëri, sepse është globale, se kështu i bie pasaj Shakespeare të luash vetëm në Angli, po thëshmi apo çfarë në Rusi. Dhe do të shtoja edhe këtë që si titull pikërisht do ta bashkangjisja me të gjithë këta tituj të cilët përmendi Elidoni, sepse si titull ka dhe sofistikimin, si vepër, ka dhe sofistikimin për të qenë një produksion i një teatri kombëtar. Është një nga tituj dhe një nga veprat të cilat teatrët kombëtar më të rëndë në të gjithë botën e kanë në programin e tyre ose e kanë pasur në programin e tyre. Domethënë Ëngjit e Amerikës është një tool shumë e rëndësishme e teatrit bashkohor sot. Dhe jemi shumë të lumtur që në Shqipëri kemi një shfaqje të tillë. Laert, 93-shi ka qenë hera parë që është vënë në skenë kjo vepër, pak a shumë në kohën... Po, është ajo që tha Ina, do të thënë në kohën e Reaganit u censurua sepse fliste drejt për së drejti dhe për personazhe real, fëmë këtu të... se zakonisht aktorët nuk flasin për veten, duhet dikush të flasi për ata. Roli që bën Elidoni është Roy Kohn, është personazh real, është një personazh i cili ai Trumpet. Po, ai ka vendosur, si të thuash, baraspesha shumë të rëndësishme në politikën e atij shteti, por edhe botërore, që luhet mjeshtrisht nga Elidoni, dhe duke pasur personazhe real dhe duke folur për presidentin e asaj kohe të Shteteve të Bashkuara, sigurisht që do të censuroi pjesa, do të thënë, do kishte si është koherente aktualisht në Shqipëri, është gati Shqipëria për një shfaqje të tillë? Nuk është se ka do një hatat madhe shfaqja që mos jetë gati Shqipëria, nuk, do më thënë, për kundrazi, unë mendoj që edhe gjatë periudhës perandorisë otomane, duke jetuar 500 vjetë në perandorinë otomane, një javlim përseksuar fakti që perandoria otomane hoqi ndalimin me ligjë të homoseksualitetin 1856. Do më thënë, ishte shumë për para, letëthemi se sa shumë shtete perëndimore të cilat më vonë
filluan të kishin atë të gjithë të barabart dhe se cili i ndryshëm. Po nuk besoj se është e vonët në Shqipëri, apo është e parakohshme vënja në skenë e këtij produksioni që janë krijuar të gjitha kushtet dhe nuk ja ka zili, do me thënë, edhe teatrove botror të cilat kanë një le të themi, një buxhet jashtëzakonisht më të madh se sa teatri kombëtar shqiptar. Se duhet të shohim një gjë se thashëm sa klerti, pavarësisht se për temat caktuar ose ngjarje të caktuar, një kombë ose një vend i caktuar nuk është gati për këtë. Kam gjithmonë ka paraprirë për shembull arti, domethënë për të ngacmuar, për ta çuar për te, për të bërë koshien, domethënë, dhe sigurisht edhe për mbledhur domethënë disa mendje dhe disa tronditje të mëdha, sepse edhe gjithë temat që domethënë që trajtohen në vepër, nuk është problemi që quhen engjit Amerikës, se ti mund t'i vesh edhe engjit e Shqipërisë apo engjit e Francës, universit. Por ky është një, sigurisht është një titull dhe një emër që ka patur një lokalitet dhe ka qenë domethënë ai vend Amerika patjetër. Nuk është se tani flasim për AIDS-in që duket si një smundje e kaluar, apo për homoseksualitetin që mbas edhe në shumë vende të botës ka qenë tabu. Ka një lloj paragjykimi patjetër, po ka një lloj paragjykimi patjetër, por ashtu siç e tha dhe Ina, e rëndësishme është që këtu është ndërgjegjësimi dhe për të pranuar, domethënë, njerëzit ndryshe, një demaskim ndaj intolerancës, që edhe tek ne domethënë është gati me një masë shumë të madhe. Dhe mbi të gjitha është, unë për shembull kur kam qenë në gjimnaz kam pas një filozofi, duke nuk e di si më doli kështu, siç duhet po fillova kështu, fillova të përgatitesha që çdo njeri ka të drejtë të jetojë si të doj. Mjafton të mos shkaktoj dëm moral, psikologjik dhe fizik, domethënë tek tjetër. Po, tek tjetër. Pra, duhet të shkaktojmë probleme në shoqëri më pas, është shumë normale. Duhen pranuar, domethënë, edhe mendimet e kundërta dhe besimet e kundërta dhe konceptet të kundërta dhe të ndryshme, domethënë, të mënyrës së jetuarit. Unë besoj që kjo është thelbi. Dhe gjithashtu shfaqja ka një thelb ideologjik. Vërtet është shkruar në 89-ën, pra para 30 vjetësh, dhe në qoftë se shohim situatën se ku është sot bota perëndimore dhe duke marrë shkas nga monologu i bolshevikut që e bën Luiza Xhuvani mjeshtrisht, ne mund të shohim se si autori Toni Kushner i ka paraprir një situatë që ne e gjejmë tashmë bashkohore në pas 30 vjetësh. Vërtet nga ana ideologjike bota është në kaos. Vërtet ky lloj kapitalizmi apo imperializmi agresiv që erdhi pas rënies së Murit të Berlinit dhe etja për të nxjerr sa më tepër para, urit një brezi i tërë i cili u ndikua nga etja për të mira materiale dhe si të thuash u harua njeriu, u haruan vlerat njerëzore dhe prandaj kjo është për të vazhduar atë, po sfumohen në pikërisht. Prandaj kjo është një shpull ndaj hipokrizisë njerëzore. Ju keni faktin, mund të marrim atë që ndodhi me Notre Dame de Paris, me katedralen e Parisit, më fal, me katedralen e Parisit ku brenda 24 orësh u mblodhën 1 miliard euro, po. Dhe ke 24 vjet apo 30 vjet që fëmijët në Afrikë vdesin për një aspirin. Pra, hipokrizia njerëzore është shpeshherë aq thersë sa jemi me fat që jetojmë dhe jemi bashkohës të Toni Kushner që ka shkruar këtë vepër dhe me fat që u përzgjodhëm nga regjizori Arben Kumbaro për të mishëruar këto role. Patjetër, se dua t'i jap pak fjalën edhe Gentit, i cili. Jo, thanë gjithë, nuk ka problem. Jo, sepse edhe patjetër dhe roli i Otit protagonisti i pjesës. Genti është heroi. Prandaj lëm në fund. Qërshia ambitor. Genti, ajo që doja të të pyesja është që në shfaqje vjetre shumë edhe ana komike, sarkazma, besoj që është një mënyrë më e drejtë për drejtë për të kaluar këtë mesazh që u përmend, pra të pranojmë atë që është ndryshe, pra është që mundi, unë besoj që është një nga mënyrat dhe një nga mekanizmat e Toni Kushner për të bërë disa të vërteta të mëdha dhe disa të vërteta therse për të bërë më të gëlltitshme. Domethënë, ai normalisht ne jemi koshient, unë Lidoni, Ina,
gjithë kemi bërë prerje bashkë me regjisorin Kumbaro, kemi bërë disa prerje tekstit për, si më thëmë, për ta kanalizuar aty ku duhet dhe për ta larguar nga disa ujra. Por teksti i plot ka shumë shfryrje të tensioneve. Pra, Ëngjëlli, se ti e ke parë dhe shfaqen, Ëngjëlli për shumë ka momente që përleshet me prajerin, ka disa momente që kalon nga hyjnorja, nga një qënje e jashtëzakonshme, kalon një qënje komplet konkrete, i dhem këmba, edhe ndërkohë i thot prajer, dhe muam dhem këmba, pse dhe ty dhem këmba, do më thëmë bëhet, pa tjetër këto gjëra janë hequr, sepse minutazhi mund shkonte shumë të tepër, kanalizimet kaloni në disa degëzime të tilla. Por patjetër që është një mekanizëm mbrojtës për të thënë të vërtetat më dha. Më qenë se jemi të mesazhet, ne kemi shkëputur disa mesazhe që ju ftojmë njëherë t'i ndjekim bashkë. E shojmë. Dashuria është një kurth. Por edhe përgjegjësia është një kurth gjithashtu. Në fundit, të gjithë kanë nevojë të dashurojnë dikë. Në këtë botë ndodh një proces i dhimbshëm. Të merr malli për çfarë ke lënë pas. Ndërkohë që ndërron për të ardhur. Liria na bën një trup. Të djathtë edhe të majtë. Liria është horizonti i largët ku gjithçka bashkohet. Të jesh aktor në një vepër të tillë kërkon guxim edhe kujdes. Tamam si kur mban për herë të parë në dorë fëmijën e përsa lindur të dikujt tjetër. E guximshme dhe maramendëse, drama më ambicioze amerikane e kohëve tona. Një epik që shtrihet nga toka në qiell, ku në qendër ka politikën, fem dhe seksin. Ëngjëjt e Amerikës, një arritje monumentale. Një vepër me imagjinat sfiduese. E gërësisht njerëzore, lartësisht e bazuar në fakt. Një dram që nuk bën kompromise, por një dram që dhe të gajas së qeshur. Një qka e rral, e rrezikshme dhe shqetësuese, një fishekzjarë gjigant që nga trombit nga themelët. Ina doa e të të pyesja, sa je përfshirë në rolin tëndë? Bo, roli Harperit është, është një rol i vështirë për një arsye. Për një arsye, sepse ajo jeton mes realitetit dhe mes një fantazie, një fantazie të skajshme, do thoja. Shtu që, dhe kjo metamorfoz, ka një metamorfoz. Po. Roli gjatë pjesës, për cilën një aktor punon, ashtu si kanë një metamorfozë, sepse teatri është e përbotshme kjo, nuk mund nisë në një formë dhe të mbarojnë atë formë, gjithmonë ndodhë diçka rrugës. Por më shumë se sa për Harperin, doja të thoja edhe diçka për Toni Kushner. Pa tjetër. Sepse nuk besoj se është shumë interesante të flasë vetëm për personajin. Toni Kushner është një person i cili, po e them këtë, për të shkundur më shumë, duke lidhur pak me Hollywoodin, për të shkundur më shumë shijet e spektatorit atyre që do vinë do të shohin. Me thënë, Toni Kushner është një personazh shumë i lidhur me produksione si Lincoln, me produksione si Mini, me regjizor si Steven Spielberg, që do të thotë, përveç se i sofistikuar, ka dhe ato pjesën komerciale që e lidh me publikun edhe që efton dhe e bën më joshës për spektator. Ma dje dhe Angels in America është bërë një produksion nga HBO, një miniserie, që HBO, këto ditë biles Game of Thrones po bën namin, sepse është e njëta kompani. Kështu që është, pa tjetër, është edhe një autor komercial që dhe produktin e ti e ka quar në majat më të mëdha, por është edhe një autor i cili, me qëfar përlexonim fakt para disa kohësh, kjo vepër është përdorë edhe në tekstet e gjimnazeve amerikane, të, si me thënë, programi shkollor, pra është një arritje jashtëzakonshme letrare, mbi gjitha. Shumë mirë. Elidon, dohet të shtoj diçka për... Lot, por për çfarë, për shembull? Jo, se po shifja që... Për jertë minutajit. Jo, gjithçka është thënë shumë mirë, shumë sakt. Absolutisht. Toni, do vetëm ke e fundit, sigurisht që është
multidimensional, domethënë si si autor. Prandaj edhe për shembull komedi ose po themi sensi komik futet brenda veprës sepse bëhet kaq toksor dhe kaq domethënë real, ashtu siç ndodh edhe nia, domethënë ai ngre edhe metafora, ngre edhe simbolika, shkon në dimensione domethënë politike, fetare, sociale etj etj, por gjithsesi është e njeh kaq shumë mirë dramaturgjinë domethënë dhe zbërthen sepse në fund fare e rëndësishme është të komunikoj po thuajse globalisht dhe me shtresa dhe në shtresa domethënë të ndryshme. Ajo që ne duhet të themi është që shfaqja është e njëjtë, të premte të shumë të diel orën 7 në Artur Bino. Ne kujtojmë datën patjetër. Po, patjetër. Dhe është edhe që un kam një mirënjohje domethënë në këtë produksion, një mirënjohje jo vetëm unë të gjithë, po me që qelloj rradha. Absolutisht për të gjithë bashkëpunëtorët dhe protagonistët, skenografin atë ka apo formuluesin muzikor Endri Sina, kostumografen Berina Kokona, koreografen Kozeta Bakiu, tet balerinën regjizorin Arben Kumbaz, absolutisht regjizorin. Dhe një ndër më vjen mirë domethënë që sigurisht teatrit i takojnë domethënë këto dimensione vepra të tilla absolutisht. Por dhe një kështu përshëndetje të madhe për prapavjen e teatrit domethënë se me ne dhe me Ben nuk është e lehtë punosh domethënë. Do t'i përshëndes të gjithë domethënë. Laer, do t'i kujtojmë edhe një herë datat? Patjetër, ne luajmë nga Entja deri të Dielën në orën 7 pasdite tek Artur Bina dhe madje duke parë dhe nga ditët e tjera që kemi luajtur me sallën plotë, falenderojmë publikun që na ka mbështetur në këtë nismë dhe duhet të nxitojnë të prenotojnë biletat se 04-222-3022 numri i telefonit dhe bëjmë thirrjen finale 1 Jo, akoma. Gjithashtu. Ska problem. Se Toni Kushner. Ti e mbarove telefonin, mund ta thuash edhe. Po 0 kush kamera 04-222-3022. Shumë mirë. Gjithashtu një, domethën sigurisht falenderojmë gjithë prapavijën e teatrit sepse pa ata, domethën nuk do kanë 4 muaj gjysmë që janë me ne, por sigurisht dhe një bravo e madhe për drejtorin e teatrit kombëtar zotin Ervin Çuli, i cili besoi në përzgjedhjen e veprës tek regjizori Arben Kumbaro dhe mbështeti me të pamundurën, domethënë këtë produksion sepse sigurisht ka kërkesa teknike dhe kërkesa aktoriale të tilla që ju a thash dhe në fillim do nuk ka pse të ketë zili në edhe teatrot më të mëdha europiane. Po kur themi teatri shkon dhe tek Çuli dhe ke drejtori. Sepse nuk jam merë do të rinë në zorë, do të gjithë. Mirë, mi falenderoj shumë që ishtë këmë mua. Po, më thua, Elna. Jo, do bëjmë thirrjen finale që e kemi në. Okej, pa tjetër. Kamera 3, 1, 2, 3. E janë të atër. Pa tjetër, falimderit shumë. Dhe shumë suksese, falimderit. Ne do të kemi pak minuta publicitet dhe rikëthemi pas pak. Falimderit.